Lidur me refuzimin e Kurtit për të zhvilluar një takim me Kreministrin Shqiptar, Rama tha se nuk mund të interpretoj qëndrimin e ti, për këtë duhet të pyës Albinin, nuk mund të interpretoj qëndrimin e ti. Gjëja më rëndësishme sot është që njerëzit takohen, flasin, për më te për kur kanë qëndrimet të ndryshme, duke o takuar e duke folur në base e kuptoj më mirë qëndrimin e njëri tjetrit. Unë jam përpjekur të komunikoj, por ka qënë e vështirë shpre Rama. Më te Kreministrit masa i dëgjon, por nuk fletë të rama. Radhë më këthen, por s'ka lidhje është qështje komunikimi ose vazhdimisht e përsërit mesajin e ti, theksoj. A i, i pyetur pëse Shqipria se ka përkrahur luftën e bandave në veri, Edi Rama ka thënë se Shqipria është të shtetë dhe së është një parti politike në Kosovë. Shqipria së është parti politike, unë personalisht s'kam parti politike të registruar në Kosovë. Ma dje kur Albini erdi në Shqipri për të njësur fushatën elektorale me një parti të registruar në Shqipri që garon të kundër partistime, unë e kam pritur Albinin për drekë, Asa nuk e kam pasur fare problem dhe asë se kam gritë fare si qështje, se si ti vjen dhe bën fushat kundër meje dhe do takim. Absolutisht jo. Ta një qlidje ka që Shqipria se më bështeti Kosovë në luftën e bandave. Ne jemi shtetë si jemi parti politike. Së kam dëgjuar asë një prej alatve që thotë se Kosovë asë duhet të luftoj bandat. Të gjithë alatët i kanë vënë Kosovës në të rezë mundësin për marveshe historike që qliron Kosovën nga zona në hije mos njohjeve, nga gjysma e botës dhe nga pes shtetet bashkimit europian Ka të në kreministri e dirama gjatë mbrëm një së djeshme në një intervjist për klanë Kosovën.